S'kanë bre faj edhe këta populli që i thojnë Albin Baba, për me baba është o burrë. Pi kqyri dje e sot këta të opozitës i ka kap kështu për hune trap e pi ngrej teposhtë përpjetë i thirr në takim mole duket edhe janë tu gëzu që pi thirr Albini beso qashtu e kam një farë përshtypje që janë shumë shumë të lumtur që pi thirr në takim. Ja, mi tranoj krejt ta opozitën. S'kanë met bosh për kurgjo hiq. Kuku, none. Shumë bre dobt. Nuk e di shka është shka ju ban, mi shmontoj krejt, mi tranoj krejt. Ja, tash opozitë kanë met veç ato për vaqicat e Baton Haxhiut, ata PSD-s. Veç ata po bojnë kështu opozitë për me. Se këta tjerët jo, këtë janë bo me Albinin bashkë. Ata, ja, ata janë të rrezikshëm ata. Pevoskat e Batonit, ata janë për me të rrezikshëm. Ai Dardani mo, far filozofi, çfar far shka fol ai, a din veç me pasar për pe një planeti tjetër, se s'din kështu ma mirë me thonë fjalë që i thet ai. Ama, qëta të PDK-s po më dhimen, ju kishin gju Bedri Hamzës do PDK-s për herë, na ke thonë që nuk s'majmë takime me Albinin, na ke thonë para zgjedhjeve që s'ka bisedime me Albinin, na ke thonë kështu, na ke thonë kështu, anina, po shka ko me bojnë rate o burë se pe din që me bo me shku edhe një herë zgjedhje. Shkon 12% si LDK. Pa i s'po ka qarë pa shku, pse a pe qefit po shkon e? Jo për pe qefit nuk shkon e di unë, po pe zorit po shkon. Shka ki me bo? Tash ja keni bo vetit, ama i kishin nejt gati, për i herë pram, e pash njani e kish qit një status atje i PDK-s, ka gjaj madh një, a Bedri na mashtrove na rrajte, para zgjedhjeve ke pas fjalë tjera në fushat, tash ki fjalë tjera, po na tradhton, po na si, po na kësi, tash e avë në edhe Bedria i ngrati, s'po di njeri ka me majt edhe ai, s'po di ka me shku. Pa Albinin nuk ban, me Albinin ata tjerët nuk po dujnë, ka me majt i ngrati. Hajt, veç kallzonëm ka me shku, s'po, nuk den njeri shka me bon. Këta të LDK-s që ashtu janë nda në tri grupe, me tarë gjëna pej tyne ku kanë ra, me bon video për këta të LDK-s beso, as 300 vetë s'po ma këqyrin videon. Kur po foli për këta të LDK-s, as 300 vetë nuk po ma këqyrin videon. Nuk e di shka, a kanë me qaq pak. Nuk e di, nuk është ka. Po, s'kem shka me bon, vetit ja kanë bon. Se bosh, është interesant. Po edhe këta, kë Gashi, veç ngone qysh e palon këto të PDK-s. Ama kish pas palu keq. Tepër keq. Kultura që e kemi na. Apo e miton Albinin ata? Kultura e nënshtrimit Ngo. ndaj atyre që janë më nalt se na. Për çfarë aty të ka poshtru Beogradi, Serbia të Po, ti ishe pa nënshtruar. Po jem bre pak po ta qa kry. me të lamën me të fol, po Vazhdo, ti si të fol. E, vazhdo, kry, jes ja fjalën, e kapi me edhe, mos flas. Që të dëgjojmë, që të dëgjojmë gjithë. Serioze, mos me me emitim, me emitime. Zjem turp ty, vjen këtu në studio dhe s'ta pa çka ke boti për 20 vjet. Zjem turp ty. Po çfarë me shampanjë çka ke boti mund kisha marrë me dalë në studio. A di ti se Bravo, ai. A që këtë koka që që qelë ke shampanja për vizat, kë një 20 shampanja i ka qelë ngroti, kun pas ljo ato ble shampanjë. Nëse me të parë qeverisë, jo me të vetat. Amo veç apa i kështë bëj bip bip të qelë këtë, bam, kërsishin, gëzimi madh, u liberalizum vizat, e hava të kësyna, vazhdon, ta ngojmë edhe pak, se jo është për me kesh me këta të PDK-s. Veç ngoni. E, nale, ta kryu se po dal. Kry puna. Ai. S'ndërpreva asnjëherë, foli të kohën, s'ndërpreva asnjëherë, tu tash kcen. Tipat si ti kanë që na kthy në vitet 70. Tipat tipacione dojnë shtet të së drejtës, shtet zhvillimor. Ti do shtet dojnë shtet ku nuk ka korrupsion, ku nuk ka politikan multimilionera. Edhe do me kthy atë regjimin, regjimin e Miloševićit që jo, regjimi e Miloševićit do ti me Jo, kthy, se ti ja bën mazi se regjimi i Miloševićit. Ti do me kthy. Ti e di venin si që ka rip regjimi i Miloševićit. Multimilionera jeni po ka kime nejtu, kime nejtu vajtu, Jo, tan jetën tonë, po ai regjim nuk kthehet. Epoka juj ka marrë Jo, jo, fund. ai regjim nuk kthehet. Ai Kthehet regjim as regjimi i Miloševićit, po, po as regjimi juj. E shoh. Se keni vjedh sa keni mujt, keni bërë multimilionera e tash këtu. Ti i ndeshur, Kjo qeverisja këtu të 18 muaj. Ama me që të hajnien, kur po ju thonë hajna, a i kopëm krejt. A që tu pi prejkëm shtu fell, a po çmendën krejt. Po normal pi djeg se kur e din që është hajn, se mos me kon hajn, tybes nuk i djeg. Krejt Kosova më që më thonë mu hajn, mu s'më ban përshtypje e punë, se unë e di vetin i pastër çka kum vjedh, a din. S'mundet më thonë kërkush hajn që kum vjedh Kosovën. Ama këtyne kur po i thonë hajn, ta përherë po kcej, nuk e di çka kanë. E kanë kështu gongo se ky hala vazhdon, i çmonton krejta këtë qëllokun. Çka bot? Është në rregull, apo kupton? Vazhdojmë diskutim. Edhe çështjen e gjyqit kena me fol tash. Diskutimin Edhe çështjen e gjyqit kena me fol tash. Hajde, hajde. Demarkacionin edhe taksën nuk ka pas liberalizim Se s'mundesh ti me kriju momentum kartoteke ty. S'mundesh ti me marrë vendim në S'mundesh ti me kriju momentum në shtrau. Çështu kanë thënë gjithë edhe liderët politik që na kanë përfaqësuar 45 89. Nuk mujna na si të Beogradit do të ne pranu se s'ki haber, as se din çfarë është Bashkimi Evropian, as haber s'ki në vendimmarrje. U përmend këtu më herët për shembull qeverisja. Për një më kjo qeverisje unë nuk jam dakord, Leo. Po. Nëse ka mundësi, më fal që po të ndërprej se jam ka du me debatu me ty. Po. Kjo qeverisje, për një më unë nuk e Ose pengon. debato vetë me Po vete. lebre qetësi aty bre, qetësi. Çfarë qetësie? Që që qetë poshtë këtë qëllokun. Je Unë me tortur këtë për qeverisje, shikues. me këtë qeverisje kam problem për shembull kur ndan 100 milion euro, ka 100 euro ju ndan taksa, ju ndan kështu lëmosh qytetarëve, as më pëlqen. Mirë, po kur më kujtohet sa bëshin këta që ndojshin oligarkë, kjo lëmosh. Super, s'kam problem me këtë. Kur e përmend ky korrupsioni, për shembull, mu seni më skandaloz që më shqetëson shumë se ka plot më të përmend Gone, çdo gone. të vepra korruptive që kanë bërë këta për 20 vjet. Po e më skandaloze jam duket e kryeministrit të regjimit kalum, një pi kryeministrave, kur ju fal aty për ujë një 50 e diçka milion, një 53-4 milion, kur e pyesin gazetarët, qysh vjen fale 54 milion këty na bën një shpjegim na dhon për për pikë qefit. Ato me pas kon të babës ti, a ish dash me na dhon një shpjegim, i harxhova paret e babës për çfarë arsye. E jemu paret e taksave tona. Me pas bu si cen Albin Kurti, e kishin gri. Që nuk e bën Albin Kurti e kam bërë. Qetësi aty, qetësi aty. Qetësi, qetësi, ai ka rrok përpara për dy këtë. Po e kundërshtojnë këtë As nuk për mi le me fole. Thuti që në 90-tave, para se me ardhë ky sundim ka qenë ma mirë. Jo, unë e kundërshtoj këtë regjim për shkak se Me tranoj krejt. Që kë gashi kur fol kë me palon ta të pozitës për to keqe. Tha, ku, ku nomër. Nëse mu po më keshet se kur pini çka po mundohen me mbrojt këta të PDK-s, a di me çfarë hajnie kanë bë edhe me çka po mundohen më mbrojt sot, është pak gjëna për ta, din, se na.